Kur përcaktojmë një funksion në programin ton, çdo parametër që ai ka bashkë me të gjitha ndryshorat që deklarohen brenda trupit të funksionit quhen ndryshore lokale. Këto të fundit quhen të tilla pasi krijohen dhe shkatrohen brenda një shtrirje të caktuar. Për shembull, nëse do kishim një funksion që gjen shumën e një ndryshore me numrin 2 dhe na e kthen atë, atëherë parametri i caktuar në klavat e funksionit bashkë me ndryshoren që mban numrin 2 dhe atë të shumës krijohen dhe shkatrohen në mes të klavave gjerpëruese të funksionit ton, në atë që quhet një shtrirje lokale. Po të provojmë ta përdorim ndryshoren që mban numrin 2 brenda funksionit ton main, ideja do na thotë se kemi gabim, pasi identifikuesi me emrin 2 nuk është përcaktuar, edhe pse ne kemi bërë këtë gjë një funksion më lart. Kjo ndodh prej asaj që tham, sepse ndryshore 2 u krijua brenda trupit të funksionit që gjen shumën e një numri me 2, dhe pasi mbyllet trupi i funksionit, atëherë ndryshoreja shkatërrohet dhe nuk njihet më jashtë saj. Kur një ndryshore e përcaktuar nuk mund të aksesohet, atëherë themi se është jashtë shtrirjes së saj, ndërsa kur mund të aksesohet, themi se është brenda shtrirjes. Në videot e kaluara kemi thënë se është gabim të inicializojmë për herë të dytë një ndryshore me të njëjtin emër. Por tani që mësuam konceptin e shtrirjes, nuk mund të themi se është gjithmonë gabim. Ndryshora që mban numrin 2 në funksionin më lart shkatërrohet kur mbyllet trupi i funksionit, kështu që jemi të lirë të përcaktojmë një tjetër ndryshore me të njëjtin identifikues diku tjetër në programin ton, dhe çdo gjë do shkojë mirë. Të njëjtën gjë mund të themi dhe për parametrin që përcaktojmë të funksionit gjetjes së shumës. Ai ka si shtrirje trupin e këtij funksioni, dhe jashtë tij nuk njihet më. Ndaj, nëse do donim të përcaktonim një ndryshore me të njëjtin emër brenda funksionit main, jemi të lirë ta bëjmë dhe çdo gjë do funksionojë siç duam. Dëgjohemi të radhës.